Mirëmbrëma populli më i jashtëzakonshëm në botë! E para, ne nuk jemi sora, ne jemi shqiponja! Sot kam ardhur këtu nga New Yorku për të bashkuar kësaj proteste madhështore. Dhe pse kam lindur në New York, gjaku im është shqiptar dhe zemra ime rre për to troje këtu. Jam këtu sot për të lajmëruar qeverinë se keni për të paguar shtrenjtë për krimet që keni bërë. Për lotët e njerëzve që kam lënë atje para se u nisa këtu, keni për të paguar aq shtrenjtë sa s'ju merr mendja. Keni për të paguar për nënën e për babën tim, për prindrit e mirë atjerve që u dergjën rrugëve të botës e i morin në përgëm mbi huj që të vinin bukë në për tavolina tona. Keni për të paguar për ato nona që me zemrën copë kërkojnë bitë të tyre dhe akoma i presin të pragu shtëpisë. Keni për të paguar për ata pleq që i lash atje me lotin sy, që i merë mallit, putin dhe unë, tokë që ju shqitët për 2 lekë por qetësira. Dua t'i kthem kësaj qeverie që keni gabuar, ku keni menduar që uria juaj për para dhe pushtet do ju mbajnë krye. Keni gabuar sepse nuk keni llogaritur që plagët tona nuk krahasohen me lakmin tuaj. Dhimbja jonë nuk kthehet më mbrapa. E ngrihemi sot për këta fëmijë që mos ndjejnë dhimbjen që kemi ndjerë ne. Po kur shihni dheun, ku kanë lënë gjakun e eshtrat para tanë, që dridhet, që digjet dhe nuk ju dridhet qerpiku, kur mos ju thotë që shqiptar! Se t'je shqiptar është krenari, është nder, është arsye për të fal jetën! E në doni ju të derdhet gjak këtu që t'na dëgjoni, le t'jetë gjaku im i pari që derdhet, se këtu këtë qesh ka burra e ka burnesha që deri sa